Se trajomi? Se kjo s'pa në rrimë. Dhe jeni në bërë si ka qenë dikur, që me dje manin me Harim Silva atë, që do të bërë, Harim Silva që i shkojnë mrava me, dhe jeni si Harim Silva për gara me. Harim Silva. Ka qenë dikur, duke dje manin me Harim Silva atë, që do të bëri, Harim Silva që i shkojnë mrava me, dhe jeni si Harim Silva për gara me. Arusha Silva do jeshti ku ke Gomerë që t'votojnë. Sigurit. Ne Gomerë që t'japim votën. Dy Gomerë bashkë, përse mos vetëm nemi t'gjenjën mami. E pat vajza, ku do që shkonë që flet me intelektual, me akademik, si Arusha Silva? A e pejat kalamoni në foto me Edirama Elboni me dy gishta, më qëfar me gjendari, më qëmur. Një demokrat i votën. Ne, ne, ma të zirë, ore tje. Stop, i la cak, që nga kjo moment, unë protestoj dhe ma e men që do të bëjë. Dua këngën. Ne jemi që ku që ka jemi përsojnë. Ne jemi gjëndërimi mami dhe i babi. Jo, jo, ka qenë. Ne jemi dy shqiponja rrumë. Jo, një sekund, ka qenë një këngë e përsojnës. A, i të vaj policajë. Jo, ka qenë një këngë. A, e ti ajo.